Jemi rikthyer në Shizoner këtu në Top Albania Radio, mund të na shikoni dhe ka kanalin 10 të Digitalbit. Kemi Meridianin dhe unë do kthehem pak mrapa me kohën. Jemi në Big Brother VIP 2. Ti ke ka një nga mbështetësit më të mëdhenj të Luiz Ellit. Shumë vete kanë pasur një miqësi shumë të sinqert, por disa kanë edhe mendu që ti mund të kishe këtë mbështetje për të përfituar nga fama e tij. Saqë kur edhe ai doli, e deklaroi këtë gjë, shumë vete kanë përfituar dhe një nga emrat ishe ti. Unë sot të pyes, se je gati me përgjigje po prit. Keni pasi ballafaqim live, jeni taku, keni diskutuar për këtë gjë? Kemi rastisur në avion gjithë me njëri tjetrin, po që Ky avioni ka. Tash e kuptova. Kemi rastisur në avion gjithë me njëri tjetrin, por nuk kemi folur fare. Pse s'keni folur? Për mua Bigu atëherë mbaroi, unë bëra atë që bëra sepse e ndjeja për hir të viteve që ne kishim netur me njëri tjetrin. Kështu që kjo misia ka kanë vërtet. Për hir të bukës që kemi ngrënë bashkë me njëri tjetrin, për hir të byrekëve me llall që ne hashim mëngjes për mëngjes me njëri tjetrin. Lutem thuaj mirë, llall. Faleminderit. Kështu që për mua domethënë nuk ka asgjë, nuk jam bërë pishman për asgjë nga ato që nga ditën e parë ku pjesa më e madhe nuk e donin dhe unë kisha kundra, që nga studiet televizive me radhë deri nga dita që u kthyen gjithë ato që e shanin në bështynin, filluan ta donin, ta kërkonin për foto, bënin sikur vdisin mas atit. Po, ndolli shumë kjo domethënë, kjo është e vërtetë, ndolli shumë kjo mas Bigut kur ai mori atë hobin e madh. Kështu që raportet janë zero sot. Raportet janë zero, nuk ka asnjë. Dhe miqësia juaj ka përfunduar me Bigun, domethënë. Dhe me që po flasim për Big Brotherin, unë mendoj se jemi shumë afër Big Brotherit të radhës, pra Big Brother VIP 5. Kemi ndonjë thashë të them kështu këto emrat, sa ke dëgjuar se do të shoku gjë. Para thashë themeve, unë do i bëj një sugjerim. Ja, kurse dhe Ina. Unë do t'i bëj një sugjerim produksionit. Botoni 10. Dhe mua këtu kur erdha këtu në këtë studio më erdhi një ide. Pse ju të katërt mos ishit si një banore vetëm? Të lutem, ne s'po merremi vesh. S'ka rëndësi, është e bukur. Po këtë program ta bësh Shizonerët apo ju vetëm? Doni apo s'doni ju, kur jeni 4 në 1, që do thotë një banor i vetëm, do merrni vesh se s'bën, sepse keni një qëllim. Është problemi që të arrini në finale. Po t'zimi me njëra tjetrën e pastaj si bëhet. Në fund do pajtoni mas 2 minuta shkurt të merrni vesh që ju jeni. Kush do vi ta bësh Shizonerin pastaj këtu? Dëgjoj. Ku t'ja lë? Po do të bësh ti. Topit nuk kanë munguar asnjë, kështu nëse do një zëvendësoj un pa pagesë pa asgjë derisa të marroni. Domethënë do jesh këtu me mua. Ju tjeni, do jem me ty Livia për gocat. O kënaq Meridian. Po jo, është interesante, mua do më pëlqente shumë që të ishit 4 në 1, nuk ka ndodhur ne, kemi parë 2 lojtarë në 1, po 4 në 1 është shumë interesante. Do të dëgjojnë nga larg. Karaktere të ndryshme, personalitete të ndryshme, do ishte shumë interesante. Dhe do më fuste frikën një person që vetëm shikon gjatë gjithë kohës dhe kolaboron. Mendjen e saj se çfarë do të si tani. Unë do ju mbështes vajza, ju betohen do votoj për ju. Ti turp të vi pos mos ta bësh, unë nuk e di pse. Dhe unë do jemi zë shumë i fortë jashtë për ju. Po dhe ti turp të vinte po mos ta bëj. Gjetet dhe menaxheria. Futemi pak tek lista, mendoj unë. I pari është Chris Lama, e këngëtar. Dhe moj baja dridhe. Ku më erdhe, ku më fi. Atë gjë. Është interesant si personazh, mendoj se do jetë. Është shumë interesant e vënjat. Ju lutem, kur thot mendoj. Një sekond pak. Studioni mirë edhe gjuhën e trupit, sepse ai nuk ka se mendon ai din. Aty mund mungoni shkodran me që ti the vlonjat. Që mendoj që mund të kena surpriza. Ta lista një mendoj që pas kemi një shkodran tjetër. Ka këto lista që hapin portalet për klikime, po besoj nga këto personazhe të paktën 3 ose 4 do jenë. Edhe më pëlqen sepse ndarja është e bukur, se mund të jetë fillimi, mund të jetë edhe Angela Martini shkodrane është apo jo, gaboj unë? Mund të jetë ande nga fundi. Bashkë ndarje, më pëlqen shumë që më kanë thënë te numri 10. 10 është numri. Nuk e di. Ina, të ardhi momenti, fol. Unë mendoj që Ina nuk do jetë. Ti mendo çfarë të duash, unë nuk ju jap as po as jo se nuk e meritoni t'ju jap, ndoshta mund t'ju jap surpriza mjaftëse. Ti më 5 sekonda dhe unë e kuptoj që ti nuk je. Në çdo epizod të Shizoner do të studiojmë edhe ju publik ju lutem. Angela Martini nuk besoj fare që është Robert Aliaj Dragot. E përshëndesim, ne kemi pas të ftuar, kështu që do jetë shumë interesant po të jetë. Me qëra fjala, Robert Aliaj Dragot ka dërguar një mesazh që unë se kam hapur akoma. Nuk do e hap. Ja hapi një herë në prezencën. Erdhi vendi ku më bashkë. Ju mendoni që jo, nuk e hap sepse kur e hapun zakonisht këtë përgjigje njerëz këtë lej për urdo. Çfarë ka thënë?
që ta kuptoni që është Roberti, Bertaliaj. Jo, po tash ju s'keni pse lexoni. Po ti pse na e hapë? Për çka ka lidhje ky mesazh? Me që jo më doli emri aty te sapo ma ka dërguar. Ose të kujtua aty tani kështu që kemi Meridianin të ftuar. Mirë, okay, nën rreshta ne po marrim një konfirmim ndoshta për Robertin. Po për Loren, se Loreja ne kemi pasur këtu në emision dhe Lore besoj do jetë. Besoj do jetë. Valer Kolnikaj nuk është. Amanet. Po Eugene. Eugene mendoj që mund të jetë, është interesant, por nuk e di se sa do e përballoj atë pjesën të qëndruar aty brenda gjatë gjithë kohës, sepse është natyrë që do të lëvizë, do të ketë ato batuta të Edhe shumë djalë i sinqert, nuk e di se sa mund të. Po mund të jetë. Po Renea. René Refo ka një 3 vjet që flitet. Besoj që ajo ka shumë me dëshirë, po këto janë ato emra që nxisin shpeshherë Sabina Mete. Shikusit, edhe Sabina mendoj se mund të jetë. Po Hilda. Edhe për Hildën, edhe Hilda ka një 2 vjet që flitet. Po si mendon se do ishte si lojtare? Hilda. Nuk besoj se mund të ishte shumë e përshtatshme, se më duket shumë natyrë e butë, shumë natyrë dolce për qenë Kleoniki Del Giorgi. Kleoniki për mua do ishte shumë interesante, do ishte tritor, sepse është një natyrë që nuk duron ato padrejtësitë, këto është eksploziv gjatë gjithë kohës, është nga ato momente që mund të shpërthej nga momenti në moment, prisni reagimet e asaj. Po kjo Ina Pashollari si do ishte në Big Brother? Po pra kjo Ina që ka kjo Ina. Që na e hallë të vogla të vogla. Problemi i Inës është që hyn me kokën mbrapa dhe po hyn me kokën mbrapa nuk e zot para, kështu që po ne flasim sigurina nuk është këtu prezente. Sigur ti nuk bëre pak muhabet me Inën ta. Apo flasim për Inën. Po pra për Ina Pashollarin. Fal kush është Ina Pashollari? Ha pra tani. Ka ndodhur shpesh në për këto emisione televizive. Po. Që i ftojnë dhe nuk e din se kanë të ftuar në studio, Po emri im vlen më shumë se emisioni. Po Ardi Murataj. Dit Murataj më duket se është moderator dhe besoj që mund të jetë sepse flitet është gabim Ardit mendoj se duan të Arditi, po besoj mund të jetë edhe është një emër aty që s'ma kap syri. Jori Mersin. Jo, Jori Mersin. Nuk mendon se është Jori mund të jetë, është përfolur shumë për Joli Biles, është to personazhe që merren shpesh me komentet e rrjeteve sociale kanë akuzuar për faktin që pse mund të jetë se është merret me ristet, po s'ka gjë, është personazh publik përdesa sociale. Tani të them një emër që mendoj se do jenë janë 2 banorë në një, është Devis Gjerau me Vaskë Currin, mendon se do fulen se edhe këta janë përfolur. Po unë si kam dëgjuar shera parja sapo e dëgjova tani Devis Gjerau dhe Vaskë Curra sapo e dëgjova tani. Ata do jenë një. Nuk besoj se mund të jenë një, sepse unë mendoj tash do fillojnë të mendojnë këtë idenë 4 banorë në një. Që mund të jenë një. Po mirë, të vë ca pika mbi I ndoshta unë se është përfolur shumë dhe kam pasur shumë pikë pyetje nga shumë njerëz që do hyj apo jo unë. Unë nuk e di se çfarë prisni ju nga unë. Unë nuk e di pse prisni që unë t'ju them po ose jo ose t'ju konfirmoj se nuk do ta bëj si Bardoshja që tha hajde se unë kam ditëlindjen. Kështu që çdo gjë mendoj se do ngelet për tu parë. Këngëtar po nxitojnë dhe përvapojnë për të bërë këngë. Ndoshta mund të jetë kjo një arsye që ato t'i lanë në momentin që janë brenda Big Brotherit. Është bërë si trend kjo që marrin sa më shumë klikime këngët. Dhe me këtë listën e gjërë të gjatë, me pikë pyetje, pikë çuditëse pafund. Ka shumë gjëra të bukura, kështu që kemi një sezon të ri përpara të Big Brotherit dhe ne mezi po presim që të shohim se kush do jenë banorët përfundimtar. Unë kam një përshtypje që ky Big do jetë Bigu Ledion Liçës. Dhe ne do jetë qeshia mbi tort. Mezi po presim të se viti i parë diet gjithë ne ishim mësuar duke dëgjuar në mënyrë tjetër të prezantuar, tash njerëzit e kishin pak të vështirë sa e përfitën. Në vitin e dytë ishte komplet ndryshe dhe besoj kjo do jetë qeshia mbi tort. Nuk e di, kam një ndjesi që do jetë gjatë gjithë kohës. Wow. Edhe unë mendoj këtë se e pesa mendoj. E mendoja domethënë komplet po flisja si publik. Ti mos fol se ke konflikt interesi pastaj. Po e lë fare. Meridian ishte shumë kënaqësi që të kishim pjesë tonë.
Dhe shpresoj të na vish më shpesh pasi të filloj Bigu. Kur dili nga Bigu ju, unë do jem gjatë gjithë kohës tu. Kur Alina, se ne të tjerë nuk e kemi emrin. Ju që se keni emrin, ju keni kujdes. Ju që se keni emrin, ju keni kujdes. Kështu që Shikoni Desiana. Se emri jam nuk dilte kur dhe isha konfirmuar shumë Topi ka kohë gjatë në top ka shumë personazhe që unë mendoj që mund të japin atij formati, por nganjëherë duhet t'i shohin çik me syrin më ndryshe. Patjetër që po. Se unë tonë tavolin për shembull shoh disa personazhe më vërtet që mund të japin shumë formati. Ej, po shtëpia jon Top Channel i ruan shumë ato personazhe që do futen në Big, kështu që jo gjithmonë dalin në vitrinë kaq shumë kaq të ekspozuar. Kështu që tash i shihni vetë ju publiku se ç'a mund. absolutisht po. Meridian shumë faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Do nga troje emrin. Jo, nuk e bëj natë. Okej. Ishte shumë kënaqësi. Ne largohemi në